Fjala për ju. Thank you. Faleminderit Paula Nafusa. Unë vetë të nderuar pjesëmarrës zonja dhe zotrinj, pra kam kënaqësinë e veçantë që këtu në kryeqytetin e Republikës së Kosovës ta hap këtë forum në gjuhën shqipe, pra është forumi me iniciativën e presidentes së Republikës së Kosovës, zonjës Vjosa Osmani, për Gratë, Paqen dhe Sigurinë i pari i tillë në Kosovë. Forumi, siç u tha, synon të diskutojë jo vetëm sfidat në përballje me paqen dhe sigurinë, por edhe synoi të gjejë opsionet për evidentimin e tyre, por jo vetëm t'i theksoj, por edhe gjejë zgjidhje për to. Dhe si i tillë hyn në fushë zotimeve që ka marrë Republika e Kosovës për samitin për demokraci nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Joe Biden. Dhe besoj se ku ka vend më të mirë se sa këtu në Prishtinë të flasim për gratë, paqen dhe sigurinë në mesin e rreth 400 pjesëmarrësve, 126 folësve nga shumë shtete, pra janë saktë 33 shtete dhe sigurisht nga 6 kontinentet e botës, pikërisht për paqen dhe sigurinë. Nga njëherë dhe duke thuaj se gati e pa imagjinueshme, kur e shohim dhe sidomos na bën ziliqajt në burrave, kur flasim dhe shohim çdo ditë sukseset e grave kosovare. Pra, nuk është që nuk e dim gjithë se jo vetëm më shumë se 60-70 kilometra prej ku po qëndrojmë, pra nëse nisemi në këtë drejtim, e gjejmë shtëpinë dhe pjesën e efemerisë një ndër grave më të njohura botërore të paqes, pra fituesen e çmimit Nobel për paqe në Nën Terezë. Dhe ajo sigurisht gjithmonë ka qenë edhe inspirim për gratë dhe vajzat kosovare. Nga kjo pjesë e botës, siç e dim, njëra ka lindur, tjetra ka ardhur, është rritur, ka kaluar një pjesë të efemerisë dhe kanë pushtuar skenat botërore, pra dy superyjet botërore të muzikës sot në botë, Dua Lipa dhe Rita Ora, të cilat nuk lëshojnë asnjëherë rastin që të flasin për rëndësinë e paqes dhe sigurisë në rajon por edhe në botë. Dhe kur bëhet fjalë sërish për sigurinë, këtë rast ndoshta për sporti i mundjes, arritja e medalje olimpike, ne kemi 3 gra, pra s'ka asnjë burr, 3 gra, të cilat kanë arritur që të fitojnë nga Kosova e vogël medalje olimpike në lojrat olimpike, dhe ato janë Majlinda Kelmendi, Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi. Madje Kosova gati sa nuk shkoi edhe Sholli si regjisore dhe roli kryesor i zonjës Yll Kagashi, ato të cilat portretizuan fatin, por edhe suksesin e shumë grave të fshatit Mej, të cilat humbën burrat e tyre gjatë luftës, por ja dolën të mbijetojnë dhe të jetojnë të bëhen shembull për shumë gra, jo vetëm Kosovë, por gjithandej ku shikua dhe u pa ky film. Por kosovare besoj asnjëherë nuk ka pushuar edhe t'ja jap drejt për drejt vlerësimin grave. Ne sot kemi gra në krye të institucione më të rëndësishme, ndoshta më shumë se shumë shtetet rajonit, për të mos e tepruar nganjëherë duket se jemi kam edhe për shumë vende të botës, dhe kemi arritur diçka që sërish një grua në atë pyetjen se për këtë do të votoni më së tepërmi në zgjedhjet e fundit nacionale, një grua në mesin e gjithë burrave dhe grave ka marrë votat më të mëdha nga gjithë burrat dhe gratë, dhe çon tjetë edhe një kosirja e sot me zonja Vjosa Osmani, e cila edhe është presidente e vendit. Dhe gjithsesi një grua ka qenë sidomos inspirim i grave dhe vajzave kosovare të dekadave të fundit. Është ish sekretarja amerikane e shtetit, zonja Madeleine Albright, e cila luftoi aq shumë për paqen në botë, për gratë, për lirinë e këtij vendi, por edhe për lirinë e gjithë qytetarëve të botës. Kjo është edhe arsyeja pse ky forum sot, pra forumi i grave, paqes dhe sigurisë në Kosovë, i dedikohet trashëgimisë së pasur dhe kujtimit të zonjës Madeleine Albright. Ajo sigurisht se ka qenë edhe ftuar të marrë pjesë, pra derisa po përgatitej ky forum, por siç e dim, fati e deshi që të mos jetë me ne. Kosova kishte kënaqësinë ta pres vajzën e saj, drejtoreshën e MCC-s, zonjën Alice Albright, dhe unë kisha kënaqësinë ta kem edhe për
Pa zgjatur, pra kur përdoret ajo klisheja famshme pas çdo burrit suksesshëm qëndron një grua e fortë, për Kosovën sigurisht se vlen që pas çdo suksesi të Kosovës qëndron një grua zonja. Dhe tash nga njerë flasim shumë në burrat, po ja fjalën sërish një gruaje të suksesshme dhe zonin Nafisa. I'm still learning. We are, Adriatic is teaching me Albanian language. Now that we don't need visas, I can come more often in Pristina. Finally. Yeah. Ali ne znam jo surprizna ali I pasoše. And he's learning Bosnian as well, because I'm Bosnian. So let's see what happens in the future, but it's a positive step. And also maybe you can help me get an interview with Dua Lipa while we are talking. That would be great. Okay, I want to share one personal story with you. Just days after the war in Ukraine broke out, I interviewed Mrs. Vjosa Osmani, the president of Kosovo, in my studio in Istanbul. While we were waiting for the cameras to start rolling, we talked about our lives briefly and the concerns we had in the wake of yet another conflict. And we realized we are both former refugees. Me, a refugee from Bosnia and Herzegovina, and her, a refugee from Kosovo. During that moment, I realized how important it is that people who went through horrors of war, like we both did, share their experiences, and for the need to call on international institutions they can to prevent the conflicts from escalating and to protect women and children above all. During that interview, she called on NATO to speed up the process of membership for my country, Bosnia, and for Kosovo as well, and she was the first one to do so. Please join me in welcoming Her Excellency, Dr. Vjosa Osmani, the President of Kosovo, to officially open this summit. Mirëmëngjesi të gjithëve. Good morning, everyone. Dear friends of the Women, Peace and Security Forum, welcome to the Republic of Kosovo. Your Excellency, President Vela, President Kalulait, President Yahyaga, Vice President Sengebal Senior, dear Prime Minister Kurti, dear Deputy Prime Ministers Smarovic and Grubi, dear ministers, deputy ministers, members of parliament, representatives of the US government, the European Union, NATO, delegations from all across the world, members of our security institutions, excellencies, ambassadors, members of civil society, academia, local and international partners, dear media representatives, distinguished guests. Good morning once again, and welcome to the first edition of the Women, Peace and Security Forum. I am absolutely delighted and honored to welcome you all for a cause we have all